Zona turistike e Lëpushës ka qenë dalesa radhës e kandidatit të Partisë Demokratike. Për bashkinë e Malësisë së Madhe Anton Kokaj, edhe banorët e kësaj zone kanë premtuar fitore jo vetëm në këtë fshat, por në të gjithë Kelmendin. Antoni është një ndër familjet më të mira që ka Malësia e Madhe, edhe nuk gabuam thëmë lëqarku i Shkodrës. Ka vlera, ky personalisht ka vlera familja, a burë me besë, me burënie, me sinceritet. I të konë të manë Kelmendit për të votua besoj që dhe dalim mirë me këtë burë. Turaj fitore njerë, edhe si shpijak, edhe si njeri të manë i Malësisë Madhe, të manë si që kemë pasë gjithmonë Malësia Madhe. E shehe dhe vetë, po dhe se si ka arë puna. Këta po në shtërgojnë fytë për çdo ditë. Këta po qeverisin me idejnë e babë e tyne, daje, vetëm me vra, me prejme i vunë kënëpë. Na kem halë për i fje ma liri, për ma demokraci, për ma... Për i fjeve në punët, për i gjanë, për jo me na blokuan këtë dojë mënyrët. Si pas drejtuesve të Partisë Demokratike në Malësinë e Madhe, në këto ditë që kam betur, nevojitet angazhim maksimal për ndëshkimin e kësaj qeverie, që vështirësoj jetesën e shqiptarve. Gjithçka është në një të poshtet male, që ne të japim ne të poshtet në ati me votën tonë, që edhe i zëtë ditë kam betë, dhe mos të pritojmë që të agregojmë votën edhe miqve dhe shokve tonë, që të dalim mirë si Malësi, ashtu si që kënda pas të ditë ma për para. Ata unë menoj se nëse ban edhe është ajë rëzik i malë që me orë një grup njërëzish prej dikan e me orë edhe me bin një popull se ne jenë ata që duhet për me drejtu këtë popull kur ata asë nuk jetojnë, asë nuk e përjetojnë këtë haltë malë që këna na këtu, por ata vinë prej Tiranët me shpijën Tiranë edhe vinë për me në mush meren një popull që ashtu përjetua atë dampë malë ekonomikë, atë fatkejsit malë që në ka asilë qeverisja, unë them që në kena drejt morale, me ullon një përgjigje, edhe atë përgjigje në apim vetëm në primit dëvotës. Dërsa ka premtuar për zgjidhjen e disa problemeve të komunitetit në Lëpush, Anton Kokaj ka kërkuar që me 21 qëshor, Malësia të largoj sistemin e futur nga deputeti Paulin Sterkaj. Mundësia sot e drejtuesit asaj administrat është ma e malë se ka kënë këto vite se vetë pozicioni, vetë forma, dhe kena nevoj të largojmë këtë loj sistemit që nga kanë futa njërës, sidomos këto 10 vite të funit, dhe këtë përfajsus, pseudo përfajsus, si ka Malësia Madhe, me këtë qeveri që ka sot, që gjoja deputet në parlament, tikim nga ato metoda policeske, tikim nga ato metoda ti, tikim nga i loj paniku që pretendon e lëqi hapë, lëqi e shumë, që ditën që ka ardhaj në Malësit Madhe, unë s'njof ma demokraci, po vjellën votat, po dalin fortit, po marrin kartë identitetit, po të fusin burg, po të bajnë atë, po të bajnë të dalin për e këti sistemit, se balë kena pas për 45 vjetë. E harrum një pjesë, të harrojmë dhe të hekim këtë model për e Malësisë Madhe, se me presione, me santazhe, nuk nërtohet jeta dhe nuk edukohen fëmija tanë. Ti loj modelit, ti thojmë një herë për gjithmonë, largohë për e Malësisë Madhe, vazhdoj të jetë atje, për policë mune me ba. Për përfaqësu si Malësisë Madhe, nuk e besoj se mundet me ba. Mbështetja turizmit malor mbetet një nga prioritetet e kandidatit të së djathtës në Malësitë Madhe, pas fitores së zgjedhjeve vendore në këtë bashki.